Kam inkurajuar gjdo demokrat që të flasë, të marë pjesë në debat, jo me shprejnë e dikuretari si që ka funksionuar ose funksionuar në rëndonë partit shqiptare, por duke mbaj duke shëndrime personale, demokratat duhet të flasin për uh, procesin që ka ndjekur nga bashkit e tropojës dhe në konispollë, uh, për të parë dhe për të kuptuar se që ka ndodhë realisht me zjedhjet, sigurisht që unë nuk e më hojë e kam besuar gjithmon manipulimin e votës dhe vimin e saj, parat që janë paguar, nuk është në histori, do më thënë që e marim vesh për hertë par, por naturisht që ne duhet shikojmë nga vetë Sigurisht që ka pas manipulim të zjedhjeve. Shumë, atimi pak më konkret. Je marë personalisht edhe po, me... Po, pa tjetër që jam marë. Jam marë në disa qarqe, në të pak të në dy, dy okay, qarqe. A, a ke evidentuar konkretisht shkelet të tila? Pa tjemi, po këto janë bërë me dje dhe nga media, po të i me radhë, janë pikërisht e gjithë propaganda e partijës në shtetë, partijës dhe shtetit e cila ka funksionuar në një vi, pra duhet të thënë që partia nuk unda nga shteti, e gjithë administrata ka qenë të rënë duke bërë fushat elektorale, kanë qenë njërës cilët i kanë fruar vënd pune, punët, kontrata provizore, njërës cilët janë blerë votat, ne i kemi parë dhe në media tjera denoncimet vazhdimisht, është luajtur me, me qështje në përkraje sociale, me të tërmetin, janë shpërndar para, janë dhënë shpia atyre që nuk e kanë merituar. Konkretisht, Aulon, ke dë për dhënje para, shpërdhënje... Konkretisht, për për flasë, konkretisht. Lëra ato se qëpar kanë bërë media. Jo, jo, ato që kanë bërë media dhe ato që kanë parë me sytë e mi. Pa tjetër, pra. Në zonu ku ke bërë vetë fushat. Pa diskutim, sepse vetëm në qarkun e dursit janë shpërndar miliona euro për qështin e tërmetit. Një film që e kishim parë në 2021, Por, këto nuk janë justifikime, pra, këto përthëm. Për, Unë gjykoj që këto ne i dinim. Ne e dinim që Edi Rama është një, një vrasë së realis zjedheve. Por, kjo nuk është justifikim. Pra, ne i dinim që a dosi i dosile i këshu. Atëherë, cilat janë masat tona, a i lejuam ne qytetarë shqiptarë të votonin të lira për po jo? Ne nuk i lejuam. Atëherë, nuk është bërë detyra që opozita në një vënd, pa, jo demokratikë kujo, dhe dhe si kjo, duhet garantohen dhe votat e shqiptarë Kjo nuk ndodhi, ishte një proces, uh, uh, nuk pët fjalë për tu vjedhur votat, se gjërë ndomë në për televizionet që vjedhën votat në kutit e votimit. Jo, kjo është një proces sistematik i devijimit votës qyvetarve. Pra është një uh, sistem Ta, i cili vazhdo në qimë herës. Vjedhja bëhet para datës... Pa tjetër, o, po jo, është vetëm në, në, votimi, në të i vjedhjes. Mm -hmm. Nuk ka lidhe fare se si mund vjedhës votat një proces që monitorohet me kamerë.